Sa më shumë partia demokratike, mediat dhe shoqëria civile zbulojnë skandalet nga manipulimi që ju bë pjesëmarrjes së votuesve në 30 qershor, aq më shumë falsifikime detyrohet të bëj Komisioni Qendror i Vjedhjeve. Sot, duke tentuar të mbuloj se në kuti ka më shumë vota se sa votues, KQZ-ja ka prodhuar dokumenta falso në shërbim të pushtetit të Endri Ramës. Rezultati bashkisë së Elbasanit është simboli i manipulimit dhe falsifikimit të 30 qershorit. Qytetarët janë njohur sot me faktin skandalos se kandidati i Partisë Socialiste në Elbasan ka më shumë vota se sa numri i fletëve të gjetura në kutinë e votimit. Nuk janë 100, as 200, po janë plot 2861 vota për Endri Ramën më shumë në Elbasan se sa fletë votimi të gjendura në kuti. Kjo është matematika e kryeministrit në ikje, që nuk e di se çfarë janë zgjedhjet e lira dhe të ndershme, që manipulon votat dhe kur është i vetëm në votime. Këtë matematikë prej ajduti nuk mund të ambuloj as Endri Rama, as Komisioni Qendror i Vjedhjeve dhe as Tauland Balla. Për të kuptuar se çfarë është në gjendje të bëj banda Endri Ramës, për të mbuluar skandalin e mbushjes së kutive dhe të procesit verbaleve, po ju demonstroj disa të dhëna të thjeshta që provojnë manipulimin. Me publikimin e skandalit të rezultatit të Elbasanit, me 2861 vota më shumë për kandidatin socialist se sa janë votat e gjendura në kuti, Komisioni Qendror i Vjedhjeve falsifikoi një dokument posaçërisht për Tauland Ballën dhe Partinë Socialiste, në mënyrë që banditët me kollare të Endri Ramës të bënin propagandë duke falsifikuar të vërtetën. Dokumenti i parë që zbuloi skandalin që është publikuar në faqen e KQZ-s në 5 korrik, të cilit ju referua media sot, është publikuar në orën 10:39 dhe linku i tij gjendet akoma në websajtin e KQZ-s. Siç mund të shihni qartë, dhe një publikim tashi në kohë reale, Komisioni Qendror i Vjedhjeve ka publikuar dje në orën 10:39 dokumentat të cilat janë për kryetarin e bashkisë Elbasan. Ky dokument, i cili u publikua sot edhe nga media, ishte dokumenti i parë i cili ishte që dje së bashku me vendimin dhe të gjitha aktet e tjera i publikuar në faqen e KQZ-s. Në linkun e më sipër, që mund ta verifikosh çdo media, i është pjesa e websajtit të KQZ-s ku janë uploaduar të gjithë dokumentat e muajit korrik 2019. Dhe siç është ky, mund shihni dhe muajt e tjerë. Sot mund ta shihni shumë qartë këtu, në orën 12:14 minuta të datës 6/2019, pas publikimit të skandalit, Komisioni Qendror i Vjedhjeve shtoi një dokument të ri, të prodhuar posaçërisht për Tauland Ballën, me rezultate të ndryshuara. Ky dokument është shtuar në orën 12:14 dhe prodhohet qartë nga të dhënat që mund t'i verifikoni dhe tani live në faqen e KQZ-s. Pak minuta pas shtimit të këtij dokumenti të falsifikuar, numri 2 i Partisë Socialiste, Tauland Balla, e publikoi këtë link të prodhuar posaçërisht për të, duke thelluar akoma më tej skandalin për votimet e falsifikuara dhe manipulimin e paprecedent të 30 qershorit. Siç mund ta shihni edhe këtu, para 5 orës, në të njëjtën kohë që dokumentat fabrikoheshin në KQZ, Tauland Balla publikonte dokumentat që ishin fabrikuar posaçërisht për të. Ky skandal është unik në llojin e manipulimeve të vënë në zbatim në orët e para të votimeve të palishme dhe antikushtetuese të 30 qershorit. Manipulimi është kryer në çdo qendër votimi, në të gjitha bashkitë e vendit, dhe kjo është arsyeja pse Endri Ramës, Tauland Ballës dhe Denar Bibës nuk i dalin sot llogaritë. Kjo është arsyeja pse 5 ditë pas mbylljes së numërimit nuk janë publikuar ende të dhënat për çdo qendër votimi. As prodhimi i dokumentit falso për të mbajtur në këmbë kryeministin refuzuar nga 85% e shqiptarëve. As propaganda e tij bajate
nuk kanë për të shpëtuar dot pushtetin e kriminalizuar të Endri Ramës. Shqiptarët nuk kanë për të ndalur, derisa të largojnë Endri Ramën, për t'i dhënë Shqipërisë shansin e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Me këtë vendosmëri, do të jemi të hënën në protest. Sepse Shqiptarët do jenë aty dhe Shqipëria dhe Partia Demokratike nuk bëjnë asnjë hap pas. Faleminderit.